Kryeministri britanik Keir Starmer ka konfirmuar se qeveria e tij planifikon të vendosë rregulla më të ashpra për sa i përket dohanëpirjes në mjedise të hapura, në mënyrë që të reduktohet numri i vdekjeve të parandalueshme që kanë lidhje me përdorimin e dohanit. Nga Franca, pasi u takua me presidentin Emmanuel Macron, Starmer tha për gazetarët se nevojiteshin masa konkrete për të ulur barrën me të cilën po përballet shërbimi kombëtar shëndetësor i vendit. Nën planet që qeveria e Starmer përshqyrton, mund të ndalohet dohanëpirja në parqet publike, restorantet e hapura, mjediset jashtë spitaleve dhe ato sportive. Ekspertët e shëndetësisë kanë mirëpritur këto plane, por disa ministra kanë ngritur shqetësimin për ndikimin që ato mund të kenë tek sektori shërbimeve. Në Mbretërinë e Bashkuar, dohanëpirja është i vetmi shkak i madh i parandalueshëm i vdekjeve, nga e cila humbin jetën 80.000 persona në vit.